Kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, tha se është i gatshëm të marrë pjesë në një takim me presidentin serb Aleksandar Vučić gjatë kësaj jave në Bruksel, me ftesë të shefit diplomacisë evropiane Josep Borrell. Ai bëri këto komente në një konferencë me gazetar, gjatë së cilës foli për gjendën në cilën ndodhen pjesëtarët e policisë së Kosovës, që po mbahen në paraburgim në Serbi qysh nga 14 qershori. Po, unë jam i gatshëm dhe interesuar që të shkoj në takimin e radhës në Bruksel, në mënyrë që të paraqes ollësisht të gjitha këto të dhëna të cilat i morëm dhe ta kuptojnë që për shkallëzimin e situatës që përkojnë të gjithë në kupton lirimin e menjëhershëm dhe pa kushte të policës dhe dënimin e agresionit serbisë në Kosovë, ndërkaq që normalizimin nën kupton zbatimin e menjëhershëm pa kushte dhe të plotë të marrëveshjes bazike, tha kryeministri Kurti. Kryeministri Kurti tha se shefi i zyrës së ndëlisë të Kosovës në Beograd, Jetishe Shari, ka vizituar policët e Kosovës që mbahen në Bukën e qytetin e Kralevës, ndërkaq që theksoi se rrëfimet e tyre dëshmojnë se arrestimi është kryer brenda territorit të Kosovës.